Aktorja e mirë njohur Zamir Akita ka qenë ftuar në një emision, ku ka treguar për eksperiencën e saj në filmin më të ri të titulluar Në Kuadër të Dashurisë. Ndërkohë lidhur me premierën e datës 9 në Pallatin e Kongreseve, aktorja u pyet lidhur me pjesëmarrjen e Sara Hoxhës, e cila nuk ishte shoqëruar nga bashkëshorti i saj, Ledri Vulja, në Tapetin e Kuq. Ajo përgjigj duke thënë se reperi ka patur angazhime të shumta, prandaj e kishte të pamundur të ishte krah partneres së tij. Do jetë në Prishtinë, e pyeta Sarën, por më tha që nuk kishte mundësi të vinte. Ata kanë shumë kërkesë, kanë data, janë disa evente të mëdha, kështu që do të zgjidhë njërin prej tyre sepse kanë shumë angazhime. Ndërsa sa i takon bashkëshortit Olda Gixharit, aktora tregoi sa i ndodhen në sallë. Dori ishte në sallë, por nuk ishte në tapetin e kuq, përfundoi ajo.